Përfundon rikonstruksioni rrugës që mal Butka dhe 4 segmenteve lidhse në zonën e Selitës, njësia bashkiake numër 5, pas një investimi prej 69 milion lekësh nga bashkia e Tiranës. Më në fund banorët e kësaj zone do i shpëtojnë baltës dhe pluhurit, që shkaktonte prej vitesh rruga e prishur. Kryetari i bashkisë Lulzim Basha gjatë përurimit të rrugës së re, premtoi se angazhimet e bashkisë së Tiranës do vijojnë edhe më tej. Besoj që ata që duhet shprehen për ndryshimin në cilësinë e jetës në këtë zonë, para dhe pas këtij investimi janë banorët. Por unë do doja të shpreha si kryetari bashkisë për kushtimin tim për të vazhduar me punët e mëdha që na presin akoma në këtë qytet, për të përmirësuar jetën e banorëve të qytetit, cilësinë e jetës tyre, në çdo cep, në qendër apo në periferi, dhe për ta bërë këtë jo me moton shumë zhurmë e pak punë, por me moton shumë punë e pak zhurmë. Bashkia e Tiranës ka bërë të mundur rindërtimin e kësaj rruge dhe 4 rrugeve të tjera të brendshme që lidhen me të, si rruga Tafil Agaj, Dimitër Pasko, Qerasim Qiriazi dhe Jaho Gjoliku. Të gjitha ndërhyrjet e Bashkisë së Tiranës janë shoqëruar nga punime karakteristike qytetare, të mureve të rindërtuara me kangjëllat e profilit europian.